Shur shikues, mirë se po takohemi në pjesën e fundit, jemi bashku edhe unë sot. Nëse gjithë bashku na jemi. Po po, gjithë. Sa hushti asnjë ditë, mirëmëngjes, mirëmëngjes e Gonxha, mirë se erdhët në programin e mëngjesit pjesa e fundit. Mirë se i gjeta, kurrë që keni kalu qaste të mira pa mu, sot. Po, ke interesant, sot, unë s'kesh fort, po kesh me një rubrik, po e tregua ato, një kuriozitet ko gja interesant. Logaritë e një personi cili e ka ble një kostum të qenit edhe përdu mu bu qen. Do thonë ka vendu, si është, do me thonë ka thonë, sa ma shumë që porri me njerëz, as më shumë, po mu pëlqenë kafshët. Po, kjo është një thanje e mërë. Sa më shumë që po më dëshproj njerëz dhe me, ma shumë po i du kafsht. Po, si do që tjetë, kafsh është kafsh, njëri është njëri. Edhe mos më gatërojmë i fort. Mirë, është diaspora të retë, kjo rubrika e famshme, që kemi zotë prante dhe të hane, dhe këra me folë për përvojen ma që shara kemi pëllec. Po, me pëllec, ma interesant. Sigurisht se cili prej nesh e kohë nga një përvoj, edhe Gonxha ka nga por, më starojmë që kemi edhe një musafir tjetër e cilën nga vjen në rubrikën mod. Po, është në rubrikën mod, Albiona Zenuni, këna me prezentu koleksionet dhe veshët e saj, në alin i detë një poljec, edhe ajmu të mjoftë, edhe ma bëna pëm një, pashë i jofa, ty bërrajte. Ka metë kështu, kur du me dhonë, dikuj dhe me jetë u rajtja, bëj ty bërrajte. Po, ty bërrajte, oke, që me të jau të regoj edhe onë, dhe sa të kemi edhe lidhën në lajmërot, dikush për i diasporet të retë, diku para 2 vjetë e gjysë, në mëngjes herët, në ora 5 e gjysë mëngjesit, në rrugën marën fejza, zakonisht për të keni pëllicë. Edhe ishtë temperatura minus 14, minus 16, minus 17, edhe unë një 7-8 herë, policin e ku marë prej rrugës marën fejza, dhe të stacioni i policisë që gjendë të Hotel Viktoria. Edhe mere asta... Pas ka ro rruga njët, qa njët? Pas ka ro rruga njët, qyshi me artjerët e mura dhe policin. Edhe mas një një muje, e te kaluva pak shpecim për një 20 km në orë, tu njës prej Prishtinës për Fush Kosovë, po më nalë polici, mirë dita, polici njët. A dënoj? Tha si, a e mirë, tha ku punën të? Për këqyre, polici njëjtë, dhe më thonë. Kokasiona, e problem me ftyra? Më këqyre, e he ka kapuqin, e këqyra mirë. Tha zëtë një, tha e kite i kalu, tha shpecin, tha ku jetë u shku? Përbes, tha shumë në punë, tha shumë klanë Kosovë. Oke, mirë, shumë, a shkujt e dënimin, edhe u kryo e... Pas ka blikera? Se di kjeri njëjtë, miloti njëjtë. Jo, asha më s'ka blikera, polici, së duhet më. Jo, polici vazhden me prit, po jem të e prit momentin, kur është një 16-17, veç mi abu, dhe me thonë, mi kalu nga të, mi abu, qyshja për nërë, tha ki ftoft. Dhe me thonë, edhe, dhe me thonë, më den unë, okej. E qysh bre, asë një fke heqa? O, heqë bre, u bëj ke tush, kejtën, kështë s'pom një. Far njëre, profesionisti vërtet? Po, po, unë u gëzova që ka kësillaj pëllec, kështu që u knaqa me atë fakt, po, me më thonë, okej, milet, po ta shkuj dënimin e këtë të kalu, okej, edhe unë. Asë unë se zgota e por që po buhet tush. Po, edhe qëka që shikusit zdim për milotin, ndërkohë dhe i sadhet në alajmë. Po, hajde, a kemi dikën. Pëllec, ku je? Tëtë një pak se s'po ju një. Hajde se, ku e kerëll? Kerëll një të pi kafe? A, dytin e? Hajde, a kemi dikën, hajde. Po, thrasin për Kosovës, të njerës dashtën për Kosovës. Ja, Kosovës më sërme. Jo, jo, na vëzojmë e ditë për vojën e diasporës, qoftë në i vendin ku jetojnë, qoftë në Kosovë, se i kemë pëllec shumë të mirë. Dhe i kemë shumë që shara akë një të nko, se na njerës të Kosovës, njerës të Kosovës jenë edhe poljec, si kena marë prej Shqipnis, as prej Gjermanis Kosovarjen edhe ata Shqiptarë, shë që një tjejmë. Dhe, pas taj, qef, a gjafazle, a gjafazle, hajde! O, mirë mëngjesi! Mirë mëngjesi, a gjafazle! E kena sët rubrikën pak ma shkurt një 17 minuta, kështë që gutu. Unë përdu me vazhdu ato se të këmë tregu një herë, nuk këmë le me përfëndu të atë me vazhdeqë aty. Unë isë të vita shë dhe ma shkurë, prej Kosovë e Kronisë, më të të përdu e dhe në e mpleni një saqë dhe një kupatë. Ashtë më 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 më
Ajo që e të mbinja e na vyjnë e a ne e kneha, shua, do e kore. Ajo, pi morë, hajde. Te moshëm nga kjerim speca e saq e të panë, unë e të pekotur hajtëbol për Gjermani, kur erdhëm, e panë të kjerim ku henëm Gjermani. Jo, gatë me gjatë sa ma shpeta me përfëndu, mos më po këtë këtë. Hajtë. Edhe në të në po policia në nalën. Qa keni këtu të përgjë, a përdogon qa keni të shkujë, a po në të këshyrë, të këshyrëni. Kur e pon, të ponin, u mora vesë, a shkanë kërë, të shpinë të ofë, në dykë të shkujë, shpërë e të vogët me të pizza i sësenë. A oke, të e që kërë, nuk në isha mi dhe që shqitojnë sa që të më mëvra. U shkanë kërë, të një në saqë. Satelit, satelit, aja bëjshë satelit. Por në? Aja bëjshë satelit, satelit. Ju, satelit, po ja bëjshë sakë, se këta qëtë bëjshë këpë, a sakë, po shpërshkavim këtë, a kua flinja, flinja. Vase zda flinja, a flinja pite, a po pite, po kështë ka bënë. Kohër u bënë për 6 miliard. Ta që grusë përë, që jështë bërë shka nga forë, ta që ti përështi me morë, ti me rëvesh të ashtë ta. Përëse ta e kom një kolegë është Albana dhe i Kosovës ta du me vetë, ta shka o, ta shka shkujë në detë, ta specialiteti maj mirë që kjo, ta e kom i thomë në qitë të herë, shka ka koma të një nuk e ti, që kjo është si bashkë këna o të një me dhe kesha edhe u nërvazeshka dyja. E me speca që bune, bre? Me speca? Dysë e një gjithë në konë bërlogit, se ishën konë kolë, ishën konë zbut, e një 78 metën që aty, jam hekum gërdoja të i hangrëm, bërtit ke gruja, bërtit shahun edhe e ka përcyp, të një apet të në pushimin të. Ishë më speca në një prushëm, se na me ples blena atje, e të euro kila të të sopë. Pa e mderit, a që fazlen për këtë rëfend mirë. A që fazlen i pakot Nimi TV-a, ke mona her një ta... Ja, ka funkirve, ja. Po në boni neve me hibe, se në Kosovë, po thirin ka 2-3 herë, po fituin ka 2-3 herë, neve vishë një herë me fitu, valoj, kesin po në boni. Ja, ja, se ti e regullë, edhe ti me fitu edhe një herë, i thu që tjerve për jo e japë. Ja, jo, po të... Pa ndire shumë për shëndes, mësë jepë shumë gazë, se të dënoj, dhije. Nuk e du, nuk e du, është kur vinë Kosovë, milotin ako bëshë kafet, i pagu mu, gogjës, pezakës, edhe krejtë kafet. U kri. Ta, qa, shim, faliminderit shumë. Nuk e shëndes të lëshë një mjë të falat gjithve. Faliminderit shumë, edhe ti. Qështo, milot në analin policia, unë e shqipja. Së në nalë, në nalë të kemë, se ishim që me nejtë para mahalë, së që me nejtë. Edhe po vjenë polici, një policion, një polici e Shqipja. Edhe pja bënë tri, ata ma tri sëna. Mu ma bënë e tha, qëfar viti e? Jo, mi murë dokumentat, ma këqyre, emrin, vjemrin, dhonat, tha ti tha ko kënë në dheqë, po me klimë. Që ato momente kështo me pas një fuqi të madhe me tja... Lidhë policit një, s'ka nevoj me konë qa që i efërt me. A përsi si tha ti anë ti automatik, pra? Përsi si tha është zdo, në një bisejtë shumë e ta, mas një Snapchat të rënë, diqka, polici. Nëjse në atë konë, kur u përdorë kjo Snapin, pak ma interesant është, s'po përdorët ma, shto polici në Snapchat. A, se ka marrë ati menja, he që në talë televizor të kalëzoj. Ka mujtë, dhe me thonë, të ka po të bukur të dushme kuptu të. Uff, tash, që ka me bo, për dyka një bukur. Ajde, përshëndetje! O, përshëndetje! O, këthe o Knela, o njëri! O, ti njëri, këthe o Knela! Që shpishë për i verkte, më bëkte i në po të bukan të lavej të lakë, jë nërvëz. Ajde, se pëllë miri paska. Jë nërvëz, po, A vëzit më tërë, që o bukë e vëzur? O, të këmë thonë 100 vjerë, unë së vëziti, unë e kam bas poku dit e kam 400 euro, me vëzit së vëziti kur gjo. Kalëzëva, ku ti thush njerë kja milioner, dhëtë me kohë milioner, o doj. O, milionero, po që të frizura, ki naj berber, naj berber me të ndresh flëkta, ju a. Ta shumë normalzoj një mobiler, kam lektu një hymje, një që në... 400 mjë euro, 400 mjë euro ka vlerë, dhe shumë, shumë i shlegëm.
Bravo, milioner, vezi le-am două. Haide, trăgăma. Găb, ok, ok, nina. Po njetës, unë punoj shumë, unë ka punu këtë shumë. Edhe tashti ishte me për një gjysë birë, ato edhe i loj flokët. Edhe vje polici në altë, polici dhe të qile dhejnë, thamë, se qile dhejnë, qile dhejnë në Gjermoni. Se qile, thë fsefa, kërë kom qile dhejnë, në ka hymrana, edhe i ka ardhe era birës. Tha, ke pi, thashtë, jo s'kën pi. Fol, fol, hajde, fol. O, këtë o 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 këtë Jo, bre. E fry. O, i thejsha skëpi alkohol, te ke kopi se e lojta flok komplet se zheg. Ato ka po. Ali, gëm, e... Qatë kisha propozu me një herë mas bisedës, ka pe qeli një birë me një herë loj flok. Jo, jo, i loj flok me kofein, me kofe që pi, kur që gjyres, lulla vëqes, jam dhe i farë, kështë, gastronomi e kam hobi si të imna. Kam edhe pijen të me kam, që pjeve apë një propozim. Merë gjysën e kokullës, originale, edhe gjysën mbol, originale, shfar pije del energetike, me mirë se rët bulli. Fajm derit. Fajm derit shumë, fajm derit shumë. Fajm derit shumë. Kësëllë, sërë di për kësëllë dërëmëzohëm. Fajm derit shumë, dëshirej një ditë sukses shme. Fajm derit. Fajm derit, fajm derit, shijem. Shijem. Fajm derit, shijem. Tung, tung. Tung, qa, qa. Tung. Tung, shijem. Hajde shkojnë, tjetëri. Tjetëri, tjetëri. Tjetëri, tjetëri, tjetëri. Alo. Alo, mirë. O, ferke. Kuj ki ka mirë, no, ti njeri mirë. Qa ka ndodh me ty kështo? Qa ka me ndodh, qa ka me ndodh në Gjermoninë. Hajde, hajde shpej një avanturë të ndën edhe ekëm. Shkum. Hajde një avanturë në këmë. Kam shumë avantura. Hajde, hajde një shpejt, se du të mja u liru tjerve, se të kena ma shkurt. Pa me shpejt që au bu njëve shqiptohën, nëske jetave shpejt maru. Na gjithë për ngutjeve, aki pa. Hajde, hajde, gutu. A ma kërkat shkojmë. A, më të ndohë njerën që të gardë, atë më nalën, më lëtë njerën më ka nalë, krejt jetën të më thonë, për njerën dy herë me thonë. Edhe erra pe Kosovët, mu rravu. Mora mirë kalamajt, mora speca, mora pula, atunit mirë. A gjolla? Pa kry. Ja, ja, kështu e prema, e madha mota, ma pështili mirë, lo, madha mishin e kështem të avani mirë, edhe më nalen, tha poja këtu. Ta ki, thash, ura ki, spi, dënë, spi, thash, speca që si façane, anë, sa po të shtima të në rengel, sa me të këqyrë. Por po këqyrë, ta ki, thash, paprika, speca. Kërë po këqyrë, kërë i ka po vëtë, kërë i ka po milin e edhe t'kila mil, kalamajtë. Ku tha qashtë, ta thalë, o mil, kësi milin, nuk është ta si tjetër, po kësi tjetër, o tha, t'ja ka njës me tjetër, ta. E dhe tha, ta me t'bo, tha, shqyre, këta është kejt bio, tha, shkejt është original, tha, shmjek të kanë kontrolu, kejt s'ka problem, po tha, s'kin drejt, tha, veç milin, speca, tha, kin drejt. Ta tha, do të me hupe dhe me denu, po tharë, s'kom pare, i kom arqip kësë, tha, ja, kimi e denu, denu në 56 euro, ma gjetën në kontë edhe, keshë në knashin, ata të keshë, so mishin ma hopen, milin ma lanë, pecat mi lanë edhe, e rranë. E qka të kanë hupë? E pse nuk e mërë që përshë, pullat e kanë hupë. Pullat, po më shë. Se mërë që me dhezë një skorë, që aty në kufi, kështu, me të bu një piknik, me pëllet, me të përgjit pullat, me të qitë një pite mil kalamoja, që shi thujnë. E edhe masë nej, mi au qitë një drekt mirë atëmve. Jo, jo, i thash pullna që të pehau mishin, thash se me shterën s'kish 2 kg kish. Thash pehau që të thash pullna mës më hopni. Tha, jo, jo, thash, s'ko me hongër, thash, ke hongër që ka hongër, tha bëllë, thash gjuje këtu. Dhe më dënu, e gjuva. Hajde, shihëm, fajmë diri shumë, të përshëndesim shumë. Kohën e pas ke lëmë, s'ki që me bu? Po, tash për bjën që ka marrë të të na. Po, në jo përshëndesëm një ditë mirë, ka lëni të pala krejtë stafit atë. Hajde, falim dhe shumë. Tung, tung.
Ai kjo që më dhe një? Hajde edhe një se ekëm. Edhe një, a dhe. Edhe një, se shekuj kemi musafert. Hajde edhe pak, hajde. Hajde edhe nëj rëfem, hajde. Rëf. Edhe nëj polis tjetër milo që me avokado, një. Qeropa. Avokado na e hana, veç në qeropa. Veç në qeropa e moj. Bravo. A, bukur, fare. Mira, kemi telefonu s'tjer? Alo? Hajde nëj përvoj tjetër me poles, disa ta inkuadrojmë të radhës. Apo t'kujtohet? Më kanë majt njerë, poles. A, po, jo, i hupi Klaritës telefoni. Po. Edhe shkum stacion policisë me paraqit, o, nuk e desh a e m'hing në klasë. Të mes me a... Këtë fëmija? Jo, mëre, shumë lezet, shumë qef, se këtë më neshen, dhe me thonë, ma shumë më mërshen me mu, dhe me thonë, mirë lëtë, që shia e mirë, vishën me më po, me telefon ma pak. Vlatë, unë e kom një histori shumë të interesante që më kanë dollë, më kanë dënu diku një 300 euro, ose diqka se kom vozit shumë shpejt. Edhe, mirë ma kanë bojë di, po ideja është që nuk kom qenë asë një ndikimin e alkoholë, ose diqka, po shumë thjeshtë sa e ndrova veturën, edhe prej 1.5, aso e kom pas, 1.7, 3.0, shkoj kja aeroplane dhe se nishet e. Si kishë ndjesin që është të shku shumë shpejt. Nalim policia, 300 euro, edhe u bo dita e fundit me shku në pagu 150. Po, qashtë, po. Gjusë në qmimet, ku shkoja në pagu, kërkas figurojke, ma bëshin kara sisteme, në post nuk po bënë, shkoja në ikni, edhe gjeta dikon një poljec të komunikacionit. Jo, më tha, s'ka dënim në amër të gongjës. A po, a? Jo, asë një dënim se ka. O, në sistem të kërë, me, a... O, dhe më qërë polis të mirë. Snap! Jo, sërështë. Ata jënë konë serios. Njone, zoj keme një, se zakë një shruja, njone është pak ma i rëpt. Njone është i mirë, njone është i kisë. Tjetëre, qaj keme pas bre do storjet, mirë, am vjori, ju kena këqyrë, në emision më në gjeset. A i tjetëri shkruj ke nuk e interesoj ke për storjet klanit, atë gongjës, të milotit, të janikem. Gongja, ekëm se i kemi musafert. Faleminderit shumë, ishte knatësi. Çdo herë knatësi. Faleminderit shumë. E përshëndesim edhe ftojmë musafirën tonë të dashur së bashku me Nitën që të vijë në studio. Nita Krasniqi. Faleminderit shumë. Nita Krasniqi.